Mirëdita zonja dhe zotrin, mirë se erdhët në edicionin më të ri të Infomagazinës. Ju njoh fillimisht me titujt kryesor të këtij edicioni. Ministri në detyri tregtisë dhe industrisë Gerxhaliu ka vendosur masa reciproke për 2 produkte ndaj Maqedonisë së Veriut për shkak të barierave tarifore të vendosura nga kjo e fundit për produktet e Republikës së Kosovës. Në Rahovec ka nisur festivali Hearthfest 2019. Në hapje morën pjesë presidentët AI Kosovës dhe i Shqipërisë Hashim Thaçi dhe Ilir Meta. Nuk mungoi as kryeministri në dorëheqje Muhaxhiri. Në komisionin për persona të zhdukur është kundërshtuar varrimi 300 mbetjeve mortore. Ishin familjarët e të pagjeturve ata që thanë se ato nuk bën të varrosen pa u identifikuar në tërësi. Këtë edicion e nisi me lajmin që ministri në detyri tregtisë dhe industrisë Gerxhaliu ka vendosur masa reciproke ndaj mjaltit dhe patateve të Maqedonisë së Veriut, për shkak se kjo e fundit është duke aplikuar bariera tarifore ndaj produkteve të Republikës së Kosovës. Shala ka theksuar se që nga qershori këtij viti, kur produktit të Kosovës, rasadit të peshkut janë vendosur barierat tarifore nga ana e Republikës së Maqedonisë së Veriut, ka dërguar ankesa përmes sekretariatit të Safet dhe po ashtu ju ka drejtuar me letër ministrit të ekonomisë, por që nuk kanë reflektuar. E duke qenë se nuk ka asnjë përgjigje, Shala ka thënë se është detyruar që në mbrojtje të interesit të Kosovës, biznesit kosovar dhe në mbrojtje të prodhimeve, të ndërmarrë veprime të tjera ligjore në bazë të ligjeve të Republikës së Kosovës. Ai ka theksuar se duhet të ketë trajtim të barabartë që sipas tij është e vetmja rrugë që duhet të ecim përpara. Pas këtij vendimi të ministrit Shala menjëherë ka pasur reagime nga Shkupi. Kështu ministri i ekonomisë nga Maqedonia e Veriut, Kreshnik Bekteshi, ka reaguar pas kësaj bllokade tregtare të taksës për mjaltin dhe patatën nga ministri Shala. Bekteshi tha se nuk janë të vërteta arsyet e homologut kosovar dhe se në çdo moment janë të gatshëm të bisedojnë me fakte, argumente, madje edhe ballafaqim medial me Gerxhaliun. Në ndërkohë tha se të hënën është caktuar takim urgjent në Ministrinë e Ekonomisë me Drejtorinë e Doganave dhe Ministrinë e Bujqësisë së Maqedonisë së Veriut. E për më shumë detaje lidhur me këtë vendim që kanë marrë ministri në dorëheqje Gerxhaliu, tani lidhem me kolegun gazetar Enis Reqica, i cili do ta intervistoj vetë ministrin Shala dhe do të na jap më shumë detaje lidhur me këtë çështje. Enis, linja për ty. Po, Linda, përshëndetje. Pra, ashtu siç e thatë edhe ju qysh në fillim të këtij edicioni të Infomagazinës, se ministri në largim pra i tregtisë dhe industrisë Gerxhaliu ka marrë vendim gjatë ditës së sotme që të ndalohen pra eksporti, pra në fakt importi i mallrave të Maqedonisë për në Kosovë, siç janë mjalta natyrale dhe produkte të patatës. Ai këtu është bashkë me ne pra zotri Shala, i cili do na tregon pak a shumë arsyet pse erdhi deri te ky vendim dhe pse pikërisht në këtë kohë ky vendim. Fillimisht zotri Shala, faleminderit shumë për kohën e juve. Pra pse ky vendim dhe pse pikërisht sot? Është kënaqësi që të jem me juve në emisionin juaj. Po arsyeja se pse është marrë sot se ne nuk kemi dashur do thotë që pa i harxhuar të gjitha instancat dhe pa i shtyrë të gjitha mundësitë që të eliminojmë disa bariera, në këtë rast arsyeja pse është marrë një vendim i tillë është që Republika e Maqedonisë së Veriut ka vendosur disa bariera tarifore dhe jo tarifore në raport me disa produkte të cilat prodhohen në Republikën e Kosovës. Me marrë shembull do thotë produktet e peshkut dhe ajo që quhet rasadi i peshkut, Maqedonia ka aplikuar ndalesë, do thotë e ka ndaluar eksportin e këtyre prodhimeve të Kosovës në Republikën e Maqedonisë. Pas shfaqjes së këtij problemi, pas ankesës së bizneseve në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, odës ekonomike, odës të afarizmit të Republikës së Kosovës,
Atëherë ne si Ministria e Tregtisë dhe Industrisë jemi munduar që fillimisht këtë çështje, këtë problematikë ta zgjedhim në instancat edhe në rrugët e duhura, fillimisht në sekretariatin e Safetës, marrëveshje të cilën do thotë është nënshkruese e cilës është edhe Republika e Maqedonisë së Veriut, dhe përmes këtij organizmi kemi tentuar që ta eliminojmë këtë barierë dhe ta zgjedhim këtë çështje. Pastaj unë personalisht vet i kam dërguar edhe letër ministrit të linjës në Republikën e Maqedonisë duke kërkuar që ta eliminojmë këtë barierë të shfaqur. Cilat kanë qenë përgjigjet e tyre përderisa ju keni dërguar letër? Pasi që kemi pa që nga ana e Maqedonisë së Veriut nuk ka pas reflektim, atëherë janë shtirë gjitha mundësitë që kjo të bëhet në rrugën të cilën ne kemi dëshiruar, do thotë me një bisedim edhe ta eliminojmë këtë barierë. Atëherë kemi qenë të detyruar, unë kam qenë i detyruar që ta marr sot do thotë vendimin si masë reciproke ndalesë të dy produkteve ashtu siç e përmendet ju, patatës dhe mjaltit, nga Republika e Maqedonisë së Veriut. Unë besoj dhe shpresoj që Maqedonia e Veriut do të reflektoj dhe këtë barierë të shfaqur dhe çdo barierë tjetër me cilën shfaqen prodhuesit kosovar, bizneset nga Kosova, gjatë të bërit tregti me Republikën e Maqedonisë, jam i interesuar, edhe institucionet të qeverisë së Republikës së Kosovës janë të interesuara që ta zgjedhin në rrugën e duhur, duke mos pas nevojë që në të ardhmen të kemi nevojë për vendime të tilla. Po pikërisht gjatë ditës së sotme ministri i ekonomisë atje në Maqedonik ka reaguar dhe ka kërkuar të paktën edhe ballafaqim edhe medial me juve që t'i ballafaqojnë argumentet për këto vendime sa nga njëra pala tjetër. Sa jeni të gatshëm ju të ballafaqoheni edhe sa ka nevojë dhe a ka nevojë të ballafaqoheni sepse cilat janë argumentet? Unë nuk kam nevojë më ballafaqu, unë ministrin e linjës do të zotin Kreshnek në Gjaf, jam takuar ku më shfaq këtë problematikë edhe gjatë një takimit përbashkë që kemi pas në Poznan të Polonisë, njëkohësisht i kam dërguar edhe letër dhe kam pritur reflektim të institucioneve të Maqedonisë së Veriut. Përderisa nuk ka reflektim dhe nuk eliminohen pengesat dhe ndalesat që ju kanë vërë bizneset tona, prodhuesve kosovar, gjatë të bërit tregti në Republikën e Maqedonisë, kjo masë do të vazhdon të metet në fuqi. Unë besoj dhe pres nga ministri i linjës që t'i shtyj institucionet tjera, në këtë rast Agjencionin e Ushqimeve dhe Veterinës së Maqedonisë, që t'i eliminojnë secilën barierë me të cilën prodhuesit tonë po ballafaqohen gjatë të bërit tregti me Republikën e Maqedonisë së Veriut. Realisht ata kanë thënë se çështë të hënën do të mbledhen pra të gjitha instancat që të por ne paraprakisht me një qershor kur është marrë vendimi nga Maqedonia që të ndalohet rasati i peshkut për të depërtuar pra në Maqedoni, na është thënë nga Agjencia e Ushqimit atje se ka probleme me shëndetin e peshkut. Sa kanë qenë të vërteta këto? Këto nuk janë të vërteta. Informacionet që i kam unë nga Agjencioni i Veterinës së Republikës së Kosovës janë që të gjitha analizat që janë të nevojshme t'i bëhen një produkti i cili pastaj është të jetë i gatshëm për eksport, Agjencioni i Veterinës dhe Ushqimit është kompetent, është profesional dhe unë pres që institucionet e Republikës së Maqedonisë t'i respektojnë secilin vendim apo në këtë rast secilin certifikat të cilin e shohin institucionet e Republikës së Kosovës, ashtu siç institucionet e Republikës së Kosovës i pranojnë secilin analizë apo secilin certifikat të institucioneve të Maqedonisë së Veriut. Përderisa nuk edhe një herë po e përsëris, përderisa Maqedonia e Veriut nuk do të reflektojë dhe nuk do të fillojë që të eliminoj secilën barierë me të cilin ballafaqohen prodhuesit tonë, biznesi jonë gjatë të bërit tregtime në këtë rast me Maqedoninë e Veriut, atëherë ne kemi qenë të detyruar që ta mbajmë edhe këtë masë reciproke ndaj këtij shteti. A mund të shkojë edhe me tutje me ndonjë masë tjetër, ndaj ndonjë produkti tjetër? Unë ashtu siç kam deklaruar edhe më herët, unë do të jem sa të jem ministri i tregtisë dhe industrisë, do të vazhdoj të jem zëri i biznesit kosovar, zëri i prodhuesit të Kosovës. Do të përpiqem deri në maksimum që t'i mbroj ata, të kujdesemi ashtu siç e kemi edhe detyrojmë edhe ligjor institucionet e Republikës së Kosovës dhe të përpiqemi do të thotë që të eliminojmë secilin barierë të tyne që ose që shfaqet që ata e kanë gjatë të bërit tregti me vendet e rajonit dhe unë pres që të gjitha vendet edhe të rajonit, po dhe vendet tjera ta trajtojnë Kosovën ashtu siç është si shtet. Pikërisht po thoni derisa
derisa thatë se të jeni ministër do ta mbani këtë rregull, por pas dorëheqjes së zotërit Haradinaj nga posti i kryeministrit, ai vetë e ka dorëzuar në kushtetuese një kërkesë apo një letër që të shërtohet se sa kanë të drejtë të vendosin apo të marrin vendime edhe ju si pjesë e kabinetit të tij. Pra sa është i lidhshëm ky vendim, sepse shumë ministra kanë thënë se tash për tash nuk po mund të marrin vendim si shkak deri të kthejnë një përgjigje gjykata kushtetuese. Arsyeja e kërkesës së kryeministrit Haradinaj dhe ministra tjerë flitet për vendime tjera. Ky është një vendim cilin unë do të qëndroj gjithë jetën tim mbrapa tij, e ka marrë në kompetencat e plota me të cilat më obligon edhe kushtetuta edhe ligjet tjera në fuqi e që në këtë rast e i zbaton Ministria dhe Ministri i Tregtisë dhe Industrisë dhe unë besoj se një vendim i cili është në mbrojtje të biznesit të Kosovës dhe prodhuesit tonë është vendim i duhur pa marrë parasysh se nga kush merret dhe kur merret. Pra thonë se është vendim i lehtëshëm. Është i lehtëshëm. Absolutisht. Po, megjithatë është koment. Ne duhet ta dimë edhe një çfarë institucion, përkundër që vendi është ministrat, do thotë jemi tash në detyrë. Institucionet e qeverisë së Republikës së Kosovës, do thotë kanë drejtora, drejtori, departamente, në këtë rast departamenti i tregtisë, Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë, i cili ka bërë analizat, i ka marrë kontaktet, është përpjek deri në maksimum deri në sot këtë vendim që këtë çështje ose këtë barierë ashtu siç i kanë kompetenca si departament këtë barierë të shfaqen ta eliminojnë duke i përdorur kanalet e duhura, siç e thash, nëpërmjet sekretariatit të Safetës dhe kontaktit drejt për drejt me institucionet e Maqedonisë së Veriut dhe pasi që e kemi pa që nuk ka reflektim nga ana e Maqedonisë, kemi qenë të detyruar që të marrim një vendim të tillë me shpresën që edhe unë pres që Maqedonia do të reflektojë dhe do të eliminojë atë barierë të shfaqur. Por pas këtij vendimi gjatë ditës së sotme ka pasur shumë komente se Kosova po e shkel marrëveshjen e stabilizimit asociimit. Jo, s'është e vërtetë. Jo, i gjithë vendimi është i bazuar edhe në marrëveshjen e CEFTA-s edhe në MSA. Po realisht në këtë intervistë po e mbajmë pra nga zyret e nismes, saqë është komentuar se kjo pak bëhet edhe si shkak i fushatës, mes që është edhe fushata afër. Fillimisht pse po e mbajmë këtë intervistë këtu, a ndërlidhet edhe vetë veprimi juaj që po bëhet pak fushat këtë aspekt në këtë kohë afër zgjedhjeve siç po flitet? Jo, unë, siç e thash, unë jam duke i kryer detyrat e mia si Ministri i Tregtisë dhe Industrisë dhe duke marrë vendime dhe duke përfunduar punë të cilat i kam edhe në prioritetet e mia. Vendimet të tilla nga ana ime si ministër në mbrojtje të bizneseve dhe të prodhuesve tonë vendor ka pas. Edhe më herët, do të thotë siç është vendimi për ndaljen e eksportit të masës së papërpunuar dronore, vendimi për aplikimin e masës 100% për Serbinë dhe Bosnjë-Hercegovinën dhe vendime tjera. Arsyeja pse intervistën po e bëjmë në selinë e nismës është unë jam anëtar i kryesisë qendrore të nismës, jam sekretar për marrëdhënie me publikun i nismës. Arsyeja ka qenë vetëm arsye do të thotë që ta realizojmë intervistën me ju unë e kam pas të obliguar për shkak të disa takimeve dhe aktiviteteve që i kemi si parti të jem këtu dhe që mos të refuzoj, po me qëllim që të realizoj për arsye se në 2-3 emisione veç kam qenë i ftuar dhe për shkak kohës nuk ko mujt jemi pranishëm në emisione juj, me qëllim që të jemi ju, atëherë mua është duk më e leta që ta bëjmë nga selia e nismës socialdemokrate. Faleminderit shumë për gatishmërinë, por me që jemi faleminderit shumë për gatishmërinë juaj, me që jemi këtu në seli, atëherë po lidhemi pak edhe për çështjet apo zhvillimet e fundit para vendimit të zgjedhjeve të kohës së zgjedhjes. A ka ndonjë lëvizje nga nisma, ndonjë koalicion apo ndonjë parafrim me ndonjë parti? Pas dorëheqjes së kryeministrit, atëherë vendi duhet të shkojë në zgjedhje. Do thotë qëndrimi i nismës socialdemokrate është që zgjidhja e vetme janë zgjedhjet. Do thotë t'ia kthejmë edhe një herë sovranit qytetarit ton që ai të vendos, do thotë për përbërjen e re të parlamentit dhe pastaj edhe të qeverisë. Mendimi im tash i personal si anëtar i kryesisë së nismës është që nisma duhet të shkojë vetëm në zgjedhje. Organet drejtuese të nismës ende nuk e kemi marrë një vendim të tillë. Po besoj që do të shkojmë vetëm në zgjedhje dhe
ashtu siç do të thotë edhe e dim nga tereni, nisma jo që është duke rrit shumë, po do të jetë befasia e këndshme e këtyre zgjedhjeve. A do të jetë kandidat për kryeministër vetë i parë i partisë zoti Limaj? Unë besoj që po. Në organet drejtuese ende do të thotë nuk kemi marrë një vendim të tillë, po unë besoj që nisma ka kandidatin ose kemi liderin e partisë, kandidatin ton për kryeministër zoti Vladimir Limaj, i cili do të ishte zgjedhja e duhur për ta udhëhequr qeverinë e Republikës së Kosovës. Pasi është herët të flitet për temat bazike apo për premtimet që do të shtellohen në fushat, por a do të jetë edhe prej parimeve kryesore së temave kryesore të nismës edhe taksat 100%, por edhe taksat të tjera që edhe vetë ministria juaj ka vendosur. A do të jenë edhe këto pak a shumë lavdatat apo premtimet që do t'i vazhdoni t'i mbani? Ju e dini që ne edhe në fushatet e kaluara nuk kemi premtuar shumë, po atë që e kemi premtuar atë e kemi realizuar. Ajo që mund të them unë është që nisma çka do që e thot edhe e bën. Do thotë çka do që e kemi thonë, e kemi realizuar, edhe unë ju garantoj që edhe premtimet tjera që do t'i japim të gjithë kandidatët që të vijnë të nismës, në momentin kur nisma do të jetë në ekzekutiv, gjithë ato premtime që ja ka dhënë qytetarit do të përpiqet edhe do t'i realizoj. Nuk më thatë se me cilat parti ka për afrime nisma dhe a pritet të shkoj prap me një koalicion të mundshëm siç është aktualja? Unë pak a shumë e thash, unë jam i thori asaj që nisma duhet të shkoj vetëm. Dhe pastaj pas përfundimit të zgjedhjeve do të thotë të shohim mundësitë se me kanë do të bëjmë koalicione paszgjedhore për krijimin e qeverisë. Nisma nuk ka vija të kuqe për asnjë subjekt politik i cili do ta merr besimin e qytetarit për të qeverisë me vend. Një pyetje pak më subjektive apo personale, a do të jeni vetë kandidat për deputet? Unë po, do të jem kandidat për deputet, po prap do të thotë kjo në fund varet nga organet drejtuese të partisë në momentin kur të përfundon përpilimi i listës. Po dëshira ime do të vazhdoj të mbetet që të jem edhe kandidat për deputet. Faleminderit shumë për kohën e juaj. Pra Linda, kjo ishte intervista drejt për drejt me zotrin Gerxhaliu këtu nga sedia qendrore e nismës socialdemokrate bashkë me operatorin tonë nga Mosbaqenovci. Faleminderit shumë Enes, ndërkohë për këtë temë, për këtë vendim të ministrit Shala do të flasim edhe tani në studio me mysafirët e mi, që kësaj radhe kam ekonomistin, një herësh zotin Safet Gerxhaliu, i cili ka qenë kryetar i Odës Ekonomike të Kosovës. Zoti Gerxhaliu, mirë se erdhe. Po ashtu kam të ftuar edhe analistin politik Artan Muhaxhirin. Mirë se erdhe zoti Muhaxhiri. Do të nisim me ju, ministri Shala tha se ky nuk është vendim politik, si e keni pa ju këtë vendim që sot e mori ministri Shala? Jo, ky është një vendim, jo vetëm që është politik, po është një vendim, një akt i cili është pjesë e fushatës zgjedhore. Unë mendoj se është jashtëzakonisht i padrejt, sepse kur një qeveri është në dorëheqje, po kur ka dhënë dorëheqje, kur është larguar de facto, ajo nuk ka drejt që t'i shfrytëzojë resurset shtetërore, institucionale, nuk ka të drejt me as në mënyrë ligjore, as në aspektin moral, nuk ka të drejt që të merr vendime të mëdha, vendime të rëndësishme, sepse është de facto nuk është qeveri. Pra nuk është, unë nuk pajtona me këtë konstatimin qeverinë e dorëheqje, sepse qeveria nuk ekziston. Pra, këta njerëz, kryeministri, ministrat, nuk do duhet as të shkonin në përzyret e veta, nuk do duhet të merrin asnjë vendim, sepse nuk kanë legitimitet. Pra, qeveria ka rënë, kryeministri ka jap dorëheqje, edhe për këtë arsye, çdo akt i tillë është pjesë e pandershme e një fushate, është një keqpërdorim i resurseve i postit, sepse nuk do duhet të bëj. Pra ka pas kohë mjaftueshme, këto nuk janë probleme që kanë lind dje e që kërkojnë një zgjidhje sot, pra ka pas muaj tanë, ndoshta edhe vite që kemi pas probleme tilla dhe nuk janë adresuar, ndërsa tani kur ka filluar fushata zgjedhore, mire këto, pra mua më duket krejtësisht e padrejt, jo fair ndaj opozitës edhe ndaj akterëve tjerë, dhe sa i përket dorëheqjes, pra është mirë, po frika është se
ky nuk do të jetë akti i fundit, pra unë besoj se do të kemi edhe ndonjë program të rrugëve dhe ndonjë iniciativë tjetër. Po, dhe për këtë vendim unë njoftua vetëm nëpërmjet Facebookut, që e bëri vetë Ministri Shala e publikoi dokumentin të cilin e kanë nënshkruar, pa miratimin e qeverisë, e dim që nuk mund të ketë edhe mbledhje të qeverisme që kryeministri tashmë është në dorëheqje. Mirë po, do thotë unë njoftua gjithçka vetëm nëpërmjet Facebookut. Ky është pikërisht ky që e përmendni, ky është absurdi sepse një vendim kaq i madh që ka të bëj me raportet ndërshtetërore, pra nuk është një vendim i lehtë, është një raport, është një vendim i cili ndërhyn në marrëdhëniet tona me shtetin e Maqedonisë, dihet sa delikate janë ato. Do thotë duke pas parasysh edhe marrëdhëniet me Serbinë, edhe aspektin e drejtashëm, pra është një akt i cili do duhet peshuar mirë e jo që të mirët në këtë mënyrë, pra që është një populizëm i pastër dhe një tentim që të përfitohen vota nga shtresa militante e elektoratit. Po, marrim tani mendimin nga aspekti ekonomik, zoti Gerxhaliu, se keni parë ju këtë vendimin e ministrit Shala. Po, cilat mund të jenë efektet ekonomike në këtë rast? Kam menduar se do vinë emision të bisedoj për tema që janë më progresive dhe kam shumë vështirë të debatoj gjithmonë për këto anomali që duke i prodhuar qeveria aktuale, dhe definitivisht mjerimi më i madh që shndru Kosova në një hapësirë eksperimentale të grupeve të caktuara, në veçanti të koalicionit në fjalë, sepse këtë çka janë duke i bërë Kosova nuk e meriton për hir të kaluarës, nuk e meriton për hir të ardhmërisë, dhe definitivisht do thotë vendime të tilla ad hoc pa një dialog paraprak dhe në kohën e një qeverie në dorëheqje, në një kampanjë brutale të papastër politike që është duke zhvilluar, është diçka që është duke dëmtuar Kosovën disa pore. Nuk duhet ky problem ose ky vendim të analizohet vetëm nga dimensioni politik, sepse nuk do koment. Çdo gjë është tjetër përveç politik, me qëllim të prodhimit të populizmit, por duhet të analizohet nga aspekti ekonomik, nga aspekti integrues, nga aspekti kohor dhe mbi të gjitha nga aspekti psikologjik ose i imazhit. Kur flasim për aspektin ekonomik, paramendo për të mbjellë një populizëm, etiketohen ose orientohen në dy produkte për cilat Kosova ka tepris, është mjalta dhe patatet, dhe problemi më i madh në Kosovën pas luftës ka qenë plasimi këtyre produkteve, po vetëm për të provuar ose për të prodhuar populizëm dhe eufori, bëhet një vendim i tillë. Në aspektin integrues, definitivisht Kosova është duke shku në rrugën që ju konvenon më shumë të armiqve të saj, në veçanti ata që lobojnë që Kosova të zhbëhet si shtet, dhe vendimet të tilla janë një ushqim që ju shkon për shtat atyre, dhe çdo ditë jemi më larg familjes europiane, cilën e kemi synim. Ajo që është më interesante është aspekti psikologjik dhe imazhi i Kosovës. Kur do vinë në Kosovë në të ardhmen të investoj me masa të tilla, ju e dini që sot një motor, një veture prodhohet në 100 shtete dhe montohet në një shtet. Dhe nëse çdo ditë kemi paralajmërime dhe vendime të tilla për bariera, atëherë vetveti ne jemi duke i larguar investorët dhe ne jemi ata që po i promovojmë investimet dhe investorët e huaj të investojnë në vendet të rajonit dhe në Kosovë. Prandaj besoj që pasojat janë shumë të mëdha. Se sa janë këto pasojat të mëdha? Mund të jenë pasojat konkrete, zoti Gerxhaliu? Po analizojmë vetëm disa indikatorë që janë shumë të rëndësishëm me taksën e parë nga dimensioni kohor, po bëhet një vendim i tillë në kohën kur nuk e ke zgjedh problemin e taksës 100% me Serbinë dhe kanalin e vetëm për furnizim e ke pas Shqipërinë, Malëzinë, Maqedoninë dhe Maqedonisë po i vën taksa të tilla, është diçka që mund të prodhojë vetëm qeveria e Kosovës aktuale dhe ministri në fjalë. Po në aspektin e indikatorëve ekonomik, kur kemi paralajmëruar se këto masa nuk kanë analizë, nuk kanë debat publiko-privat dhe nuk kanë scenario, njerëz na kanë qenë ndoshta të krisur, po sot Kosova e ka inflacionin më të lartë në Evropë, edhe përkundër asaj që ka valutë euron, Kosova e ka shportin e konsumatorit për 129% më të shtrenjtë se vendet tjera të rajonit, dhe ajo që është më interesant, nëse analizohet indeksi i çmimit dhe të hyrave, Kosova është vendi i 7 më i shtrenjtë në Evropë. Prandaj po e shihni që këtë eksperiment dhe këtë amoralitet politik nuk e paguajnë politikanët, e paguajnë qytetari, në veçanti shtresa e varfër. Prandaj besoj që është koha kur duhet për ekonomi të bëhet më tepër sa të flitet dhe nuk duhet, le të jetë vetëm një mesazh që nuk mund të jenë populizmi në interesat partive politike mbi interesat e shtetit. Shteti është mbi të gjitha dhe më vonë do të vinë interesat e partive politike, por me vendime të tilla në veçanti në ditët e fundit jemi mësuar. Kemi premtim që nuk do të ketë pagë më të vogël se 1200 euro, kemi sot rritje të pagave
për në sektorin shëndetësisë, kemi premtime të ndryshme. Pastaj, zoti Gerxhaliu, për ministra tjerë, të cilët po ashtu janë aktiv çdo ditë dhe premtimet veçkanisht t'japin. Për premtime nga sektori publik. Parat për sektorin publik i gjeneron qytetari i Kosovës. Dhe sot, vendimet tilla e ngrushti më i madh i sektorit privat. Pse iket nga Kosova? Pse nuk ka shpresë që gjithë do të punëson administratë dhe sektori privat po vështirësohet dhe po jeni në pozitë Ministri të vështirë. e tha se ka paralajmëruar një vendim, ka paralajmëruar se mund ta marrë një vendim të tillë 2 muaj më parë Maqedoninë e vet. Në rend parë duhet kuptohet që kjo është në dyshtimi i qeverisë Kosovës. Maqedonia e Veriut nuk është në Azi apo në Afrikë, po është vetëm në kufi dhe ka mujt, masi janë 2 ministra që folin një gjuhë, që dy shqiptarë, a nuk pas ka pas mundësi të ulet dhe debato që të mos vit deri te një momentum i tillë. Dhe e dyta, nuk janë gjitha shtetet fragjile në import çfarë është Kosova, kërkojnë analize laboratorike të instancave të ndryshme, sepse siguria e qytetarëve dhe shëndeti i tyre është shumë e rëndësishme sa interesi grupeve caktuara të interesit. Prandaj në këtë drejtim, në mungesë të dialogut konstruktiv dhe argumentues, bien vendime të tilla, por besoj që Kosova është duke paguar çmimin, por çmimet e vërteta do të vinë të ardhmen, sepse në një vend ku ikun bizneset vendore dhe nuk ka perspektivë, është sinjali i parë, në një vend ku intelektualit elshojnë se nuk kanë shpresë dhe një vend ku investimet e huaja direkte janë një fontan dëshirash, është mjerimi më i madh që mund ta përcjell. Dhe për fat keq një realitet të tillë është duke përcjellur Kosovën dhe vendimet të tilla janë në funksion të asaj që po e them edhe herë ju konvenon më shumë të armiqve të saj. Po e pa me reagimin e Shkupit me njerë që ishte sot. Po nuk është prit kur gja më tepër, sepse vërtet një vendim i tillë në rend parë nga dimensioni kohor, pa e mbyll procesin me taks me Serbinë, në rend dytë në kampanje zgjedhore, në rend tretë në një qeveri në dorëheqje, kjo mund ndodhet në Kosovë dhe ndoshta kjo është edhe ajo arsyeja më mirë që ekziston një moto edhe ne jemi Kosovë. Po dhe u paralajmërua edhe mbledhje urgjente të hënë. Po definisht do të ketë mbledhje, po të del një ministër dhe thotë që nuk është shkelje parimit të sekretariatit të CEFT-s dhe nuk është shkelje marrëveshjes për asnjë stabilizim, ku Kosova nuk e ka përmbush as ato obligimet elementare për implementim, e dëshmon më së miri që vërtet është koha kur duhet në pozita kyçe të jenë njerëz të dijes dhe një njerëz të politikës, ku duhet ketë përgjegjësi institucionale dhe individuale dhe mbi të gjitha gjyqësori duhet ta thotë fjalën e vet. Po, dhe si do të ndikojë kjo te Kosova pas këtij vendimi? Është vërtet diçka që i ushqen shumë atë për kundërshtatë të shtetit të Kosovës. Nga vendet tjera të cilat... Absolut, dhe në këtë drejtim vërtet një shtet 20 vjeçar çfarë është Kosova të sillet në këtë mënyrë ku e varros dialogun dhe komunikimin e mirëfillt. Dhe paramendoni, po ndodh kjo në kohën kur rekomandimet e procesit i Berlinit kanë qenë që një ndër prioritetet kryesore do të jenë marrëdhëniet e mira me fuqinësor me vendet e Ballkanit Perëndimor. Kjo vetvete ju jep hapësirë për të dyshuar a është problemi në Prishtinë apo në Bruksel, Berlin, Washington apo Paris. Unë besoj që problemi i ngadalësimit të procesit integrues është vetë Kosova dhe sa do të përdorojmë më tepër vendime të tilla shumë atë për populiste, se sa argumentuese dhe binjse është vërtet diçka që duke dëmtuar Kosovën. E kemi thënë kaluar, kur bien vendime të tilla, duhet të ketë dialog, duhet të ketë partneritet dhe komunikim të mirëfillt, duhet të ketë scenario A, B, C, po krahas scenariove për fillim të zbatimit një mase të tillë, duhet të ketë edhe scenario dalës. Cila do të jetë strategjia dalës nga një vendim i tillë, nëse nesër do të ketë reagime qoftë nga faktori ndërkombëtar, qoftë nga Maqedonia, por po e them se është vërtet një masë populiste e pa analizuar dhe pur politike e dëshmon fakti që identifikohen 2 produkte cilat Kosova ka të prizë dhe ndoshta nuk do të ketë nevojë për të importuar nga Maqedonia kur. Mirë po esenca është që thuhet që na jemi ata që mbrojmë Kosovën nga Maqedonia dhe ai slogani 100%. E qartë. Zoti Muhaxhiri, si do të shihet pas këtij vendimi nga vendet tjera Kosova? Po unë mendoj se që e vetme ndoshta që për cilën do të mund të kenë mirëkuptim, është fushata zgjedhore edhe që është pra partitë politike edhe individ përfaqësues të partive politike, politikanët shpeshherë bëjnë edhe akte irracionale në mënyrë që të tentojnë që të përfitojnë sa më shumë vota sipas planit tyre, sepse një gjë nuk duhet harruar. Pra Maqedonia Veriore është treguar shumë konstruktive në raport me Kosovën. Ju e patë reagimin e Vučićit i cili u ankua ndaj Zaevit
sepse Zaevi e kishte përkrah Kosovën në Berlin, pra në takimin e mbyllur, kështu që edhe do të thotë raportet e mira mes dy kryeministrave apo edhe kërkimfalja që bëri Zaevi në raport me presidentin Thaçi për atë bisedim, pra ka qenë një përmirësim i raportit të Maqedonisë, sepse nuk duhet harruar as Gruevskin, as Ivanovin, të cilët bënin akte edhe fashiste, pra në raport me shqiptarët dhe shpeshherë edhe në takimet e liderëve të Ballkanit nuk i ftonin përfaqësuesit e Kosovës në Maqedoni, pra me Zaevin ka filluar një kthesë, edhe tani më duket absurde që të dëmtohet, pra kjo marrëdhënie e mirë kur Kosova ka nevojë të jashtëzakonshme për aleanca në Ballkan. Mirë po them, ndoshta do ta mirëkuptojnë si një akt kështu naiv i cili i drejtohet, po them, një pjesës e militantëve, të cilët e kanë pranuar edhe taksen pa i analizuar ato efekte të cilat i përmendi zoti Gerxhaliu, pra pa u ndalë dhe pa shikuar konkretisht se cilat kanë qenë benefitet dhe cilat kanë qenë dëmet nga taksa. Pra nëse një taks ka sjellë rritjen e çmimeve, nuk ka sjellë ndonjë zhvillim të hapshëm ekonomik, nuk ka hapur shumë vendet punës, atëherë cili është efekti i saj duke ditë humbjet në aspektin politik, në aspektin posaçërisht ndërkombëtar. Pra dëmtimin, cenimin e raporteve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me BE-n e kështu me radhë. Mirë po them, kjo është e tëra, nuk është pra nuk ndoshta edhe ky hovi i populizmit të cilin e ka pas kjo qeveri prej fillimit, pra ndoshta edhe është e pritshme që të përfundoj edhe me këto. Mirë po them, unë jam plotësisht i sigurt se ky nuk do të jetë akti i fundit. Pra ditëve në vim, unë mendoj se edhe ministrat të tjerë do të tentojnë që të keq përdorin postet e tyre dhe kjo u bë në kohën kur e dim që para disa ditëve kryeministri në dorëheqje ka bërë kërkesë nga gjykata kushtetuese që t'jap një përgjigje nëse ka të drejtë, nëse është shkelje ligjore që të merret ndonjë vendim ose jo. Dhe ende s'ka një përgjigje. Po nuk ka, mirë po them, realisht qeveria nuk do duhet të funksionojë, pra do duhet të suspendojë në një nivel më të ulët, pra në nivelin teknik logjistik, që të bëhen ato pagesa, që të bëhen pra punë të domosdoshme, mirë po jo që të mirën vendime. Asnjë politikan i rëndësishëm nuk do të vjen në Kosovë në këtë periudhë. Asnjë gjë e rëndësishme nuk do të bëhet duke e pas Kosovën parasysh, sepse ata janë politikanë normal. Ata e dinë që kur është një qeveri kur dorëhiqet, pra nuk ka legjitimitet. Edhe për këtë arsye nuk guxojnë as të vinë, as të marrin premtime, as të bëjnë angazhime, edhe pra Kosova do të jetë e izoluar politikisht derisa të përfundojë procesi i zgjedhjeve. Dhe për këtë arsye është absurde që qeveritarët në ikje ish qeveritarët pra të krekosen dhe të thonë se ne nuk e lëm Kosovën pa një qeverisi, duke ditë se realisht kësaj lloj qeverisi nuk është as e kërkuar, as e domosdoshme, as e nevojshme, sepse u konvenon vetëm interesat e tyre personale dhe partijake. Po, zoti Gerxhaliu, ministri Shala i ka përmendur barierat me cilat ballafaqohen ose barierat që aplikohen, barierat tarifore ndaj produkteve të Republikës së Kosovës dhe me çfarë probleme konkretisht po ballafaqohen bizneset kosovare. Ose si ka mundur ndoshta të evitohet mos vije deri te kjo dhe të mos të ketë probleme ndërmjet të dy vendeve. Në rend parë duhet kuptohet që nuk ekzistojnë do thot barriera tregtare vetëm në raport mes Kosovës dhe Maqedonisë. Nëse analizoni ankesat e bëra në sekretariatin e CETES, ju do të jeni të habitur sa ka barriera në relacion mes Bosnjës e Hercegovinës dhe Malit të Zi, sa ka mes Shqipërisë dhe Maqedonisë, por në veçantë sa ka mes Maqedonisë dhe Serbisë. Dhe në këtë drejtim gjithmonë një dialog i argumentuar në nivele teknike është mekanizmi i zgjedhjes së këtyre problemeve. Ju e keni doganat e Kosovës, ju e keni agjencionin e veterinës, ju e keni Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, dhe do thotë një formë e tillë komunikimit argumentues duhet jetë mekanizmi i eliminimit të këtyre barierave. Mi po e them, Kosovën, Prishtinë dhe Shkupin i ndajnë vetëm do thotë 90 kilometra me një autorrugë supermoderne dhe besoj që në këtë drejtim ka pas hapësirë për një dialog. Po nuk ka qenë interesi për dialog, ka qenë interesi vetëm për populizëm dhe për kalkulim në vota, ndërsa sa i përket efektit ekonomik që do të gjenerojë
kjo barierë, kinse do të përfitoj Kosova nga patatja dhe mjalti, është diçka që edhe fëmijët në shkollën fillore nuk do ta besojnë, por është koha për populizëm, por aspekti tjetër është aspekti i imazhit të Kosovës. Kërkush nuk kalkulon ku është Kosova në këtë situatë ku vërtet nuk është evidentuar askund në skenën ndërkombëtare për procese ekonomike. Paramendoni para sa dite ka dalë raporti i fundit i Financial Times dhe kur analizohen investimet Greenfield në mënyrë direkte, sot primatën në Evropën juglindore ka Serbia, e dyta është Malizi, e teta është Maqedonia dhe në 55 shtetet e para Kosova nuk është kërkun evidentuar. Dhe a është ky faji te Maqedonia, a është ky faji dikun tjetër, apo te Kosova që vërtet shumë më tepër politikanët mirët me agjendën e tyre që nuk i intereson për ekonomi dhe një shtet ku do thotë politika është ndruar në profesion të politikanëve dhe nuk mirën me pore tjera, atëherë nuk duhet habitur se jemi këtu ku jemi. Habit fakti kur lexojnë veçanti sot një arrogancë që duke prodhuar pushteti që ata zot të Kosovës që e bajnë buxhetin bën qytetari, jo biznesi, qytetari, dhe nëse rriten paga nuk do të thonë që janë para xhepit as të kryeministit, as të kryetarit, as kryetarit parlament, po është ndjerës e qytetarit Kosovës, është mund i diasporës që është garantuesi i stabilitetit social dhe rritjes ekonomike, edhe në kënd bazuar në dy fakte. Si mund të ketë rritje ekonomike Kosova nëse bazohet vetëm në buxhetin që kalon në parlament? Ne kemi fat që kemi dy buxhete. Një buxhet që kalon për qeveri dhe parlament që është tragjikisht i paragjykuar për të keq përdoruar dhe për të keq shfrytzuar. Po e ke për fat një buxhet që vjen nga djersa e pastër diasporës që është më tepër se 2 miliardë euro dhe ndikon në rritje ekonomike 3 apo 4%. Po nuk është një rritje substanciale. Po linj pyetja çka kish mendon me Kosovën, po mos ta kemi edhe këtë do thotë buxhet sepse indikatori kyç i rritjes ekonomike në Kosovë është konsumi, eksporti para së gatshme. Dhe me masa të tilla na do ta faktorizojmë edhe me tutje kontrabandën, krimin organizuar, por jo krimin e vendet të reja të punës në Kosovë, jo shndrimin e djersës së qytetarëve tonë në diasporë në mekanizëm për krim të vendet të reja të punës dhe për përmirësim të bilancit të pagesave, po do të jemi një shoqëri e varur nga importi. E përmendet më herët përfitimin prej këtyre pas këtij vendimi për masa reciproke. Cili mund të jetë përfitimi i Kosovës në këtë rast? Definitivisht to nuk shoh matematika edhe proceset ose kalkulimet ekonometrike nuk më dhajnë rezultat pozitiv në aspektin ekonomik. Më dhajnë vetëm dëm për Kosovën në shumë dimensione, qoftë në dimensionin politik, qoftë në dimensionin integrues, qoftë në dimensionin kohor, po mbi të gjitha në imazh dhe percepcion. Po si do duhet të veprohej nëse jo nuk përkrahni një vendim të ministrit Shala? Në literaturën shfletuar në jetën time nuk kam has dikun që përmes dialogut ndodh vetvrasja, monologu sjell të vetvrasja, dhe në këtë drejtim duhet në mënyrë profesionale dhe argumentues të ulem në tavolinë, të fol me fakte, të konkretizojmë, të argumentojmë gjërat dhe besoj ky është një problem që me një fjali të zgjuruar kish me u zgjedh. Po prapë po e them, dikujt nuk i konvenon normalizimi i raportit në rajon, dikujt nuk i konvenon zgjidhja e problemeve sepse jetohet në mjegull dhe në amulli, dhe se vërtet dëshirojmë të prodhojmë mjegull për të promovuar si mbrojtës të biznesit dhe qytetarëve, e dëshmojnë vendime të tilla ad hoc që Kosovën vërtet nuk po e them që janë vetëm duke dëmtuar në aspektin politik intern. Unë kam brengën dëmtimin në aspektin ekstern, ku gjithë miqt ose sponsorues e pavarësisë sot i ki kundërshtar të vendime të tilla. Prandaj kjo është brenga që vërtet do ta bartin edhe gjeneratat e tona në të ardhmen, dhe nëse mendohet që një shtet do të ketë zhvillim ekonomik pa një sektor privat të fuqishëm dhe pa investime të ndryshme, qoftë do të thotë nga zero në greenfield apo të herta apo direkte, do të është vërtet utopike. Dhe në këtë drejtim ne jemi të bërë shumë më tepër ata duke i largu sesa duke i motivuar qytetarët Kosovës. Ma thoni, unë s'kam qenë në Kosovë që një vit. Kush ha ardhur nga ndonjë biznesmen ose nga ndonjë brend ndërkombëtar të investoj 10 apo 20 milionë në Kosovë, ndërsa në vendet rajonit keni investime milionçe, keni krime të vendet të reja punës, jo me qindra, jo me mia, po edhe me dhjetra mia, dhe kjo është dëshmia që në një vend ku agjenda politike dhe interesat e politikës janë vetëm për politikë dhe jo për shtet dhe për zhvillim ekonomik, vijnë këto rezultate të cilat vërtet do të shndrohen një smundje kancerogjene për ardhmërinë e Kosovës. Po dhe masat e njëjta ministri paralajmëroi që mund të ketë edhe ndaj produkteve tjera. Unë pajtona plotësisht në nuk do të ndalet vetëm tek këto dy produkte që i përmendëm. Eksperimente tilla do të ketë, ne do të jemi
fatkeqësisht dëshmitar të vendimeve që ndoshta për gjenerata të reja që do të vinë të ardhmen, kur t'i lexojnë këto vendime dhe këtë çështje të qeverisë ndaj shtetit, do të jetë motivimi dhe inspirimi më i mirë për ta, qoftë për humor, qoftë për satirë, qoftë për tragjikomedi. Po, zoti Muhaxhiri, me që jemi të këto paralajmërimi i ministrit për masat tjera, a besoni që këto do të ndërmirën ndoshta gjatë këtyre ditëve me që jemi pak para fushatës? Po, këta në fakt... Do të shfrytëzohen këto ditë e fundit? Jo, kjo është një politikë primitive dhe duket se vetëm këtë lloj politike këta e dinë, sepse këta i kanë ra në fije, pra me blokada, me populizëm, edhe kështu ashtu, derisa ta zamë Erdogani paralajmëron vizitën në Serbi dhe investime prej 3 miliard euro, shumë shpejt, pra javë në vazhdim. Këta bëjnë vetëm blokada, sepse kjo është mënyra vetme për të faktorizuar. Pra, nuk ka ndonjë ide si të krijon kushte për investime, nuk ka ndonjë marrëveshje, ndonjë bashkëbisedim, ndonjë tentim që të joshet ndonjë investitor i madh, ndonjë kompani ndonjë brand i cili, ashtu siç e përmendi edhe Safeti, pra në aspektin edhe të imazhit, edhe në aspektin psikologjik, nëse vjen një brand i madh gjerman, amerikan, francez, do të ishte shumë mirë edhe për vetbesimin dhe për imazhin e shtetit tonë, mirë po këta nuk bëjnë asgjë, pra vetëm tani me taksa, me blokada, që thot Kadareja Raha Gjoksa, pra kot, sepse janë nuk është një gjë që ka efekt konkret, pra duket se dikush i ka binë se kështu po fitojnë vota, tani pritet ta shohim edhe votuesi kosovar si do ta vlerësoj këtë, mirë po unë mendoj se edhe votuesi duhet që ta dalloj aspektin konkret prej propagandës politike. Pra nëse bëhet, kjo është pura propagandë, edhe nëse votuesi kosovar prap nuk ka asnjë shpresë se do t'i hapet një vend i ri punës, do t'i rritet rroga, do të bëhet diçka konkrete pozitive, atëherë unë them se nuk do të ishte mirë që ta vlerësonte këtë propagandë e cila është tepër e tejdukshme, tepër kështu sipërfaqësore. Pra nuk është kjo me këto blokada, nuk është ndonjë fuqi. Shikon, nëse je Amerikë, nëse je Gjermani, nëse je Rusi, nëse je Kinë, ti mund të bësh blokada, mirë po bota do të tronditet. Nëse je Kosovë, që nuk je as në listat, as nuk dza radari i investimeve, pra nuk është ndonjë gjë për tu krenuar, nuk është ndonjë gjë e madhe. Pra unë është zhgënjyse që në vend se të mendojnë për ndonjë ide të mirë, për ndonjë çështje të mirë konstruktive, pra posaçërisht prej taksës ka marrë një hov kjo qeveri me këto blokada, ju e pata dhe çfarë betejë e madhe u zhvillu për marrjen e meritave, pra kur kritikante Amerika nuk fliste askush. Në momentin që nuk vinte ndonjë kritik, edhe për të kjo atë thoshte ne kemi bë, edhe Nisma, edhe zoti Haradinaj, pra ishte një lojë e ulët për t'i marrë këto pseudomerita. Po, dhe me që e mori këtë vendim ministri i tregtisë, a do thotë se është bërë, ndoshta me që e përmendet edhe taksën ndaj Serbisë, që ndoshta për ta fuqizuar ose për t'i bindur qytetarët e Kosovës që Nisma ose ministri Shala ka qenë ai që e ka marrë vendimin edhe për vendosjen e taksës ndaj Serbisë? Po, tha edhe zonja Bajrami, më duket ke këtu te ju javën e kaluar, dhe ajo tha që pra Nisma konsideron se kjo ka qenë ide e ministrit Shala. Edhe se kjo do të përdoret edhe në fushat? Po, patjetër, absolutisht, kjo do t'jetë kauza kryesore, sepse nuk kanë kauza konkrete, pra këta kanë kauza vetëm abstrakte, vetëm populiste, dhe nuk kanë asnjë shifër, ju a keni pa, asnjë shifër nuk e përmend askush. Për shembull që thot GDP-ja është rrit prej kaq në kaq, shporta konsumatorit është bërë prej kaq për kaq, askush nuk flet, pra vetëm flasin me terma abstrakt, me terma kështu populist, edhe aty e kanë bazamentin, pra me aty e fillojnë, me aty e përfundojnë. Mirë po, pra po them, do t'i mbetet qytetarit dhe gjithë shpresa do t'jetë te qytetari. Pra ai duhet ta vlerësoj se sa i ka ndihmuar taksa, sa ja ka rritur rrogën taksa, sa vendet punës janë hapur në vendin e tij për shkak të taksës, pra ai duhet ta vlerësoj, sepse ky do të jetë edhe një test. Pra nëse partitë populiste fitojnë
tani vota me këtë qasje, atje edhe në të ardhmen parti tjera do të tentojnë që ta marrin këtë model dhe në mënyrë që të kenë sukses elektoral. Mirë po, nëse votuesi nuk e vlerëson shumë, pra ose nëse është shumë kritik ndaj kësaj, atëherë kjo do të jetë shumë mirë, sepse edhe në qeveria cila vjen, pra nuk do të bëj hapa populist, sepse do ta shohë se nuk do t'i kthehet në vot. Pra, mendoj që ky do të jetë një test shumë i rëndësishëm i vedijes politike të qytetarit, në mënyrë që ta vlerësoj konkreten edhe stabilen dhe ta dënoj populizmin edhe sipërfaqësinë. Dhe çka duhet bëhet në këto raste? Në këto raste qytetari duhet të mendoj. E përmendet qeverinë e re dhe mendoni që qeveria e re po sa të formohet duhet të merret ndoshta më njëherë me heqjen e masave reciproke dhe të taksës. Unë mendoj se nuk do të mund të formohet një qeveri e re e Kosovës nëse ai nuk garanton heqjen e taksës, sepse taksa është ndruar pra në blokadën kryesore jo vetëm të raporteve Kosovë-Serbi, por tani po shihet po i dëmton edhe në raportin me Maqedoninë, pra edhe gjithë rajonin. Edhe nuk do të lejojnë sepse ne e dimë që 20 vjet do thotë si formohen institucionet në bashkëpunim me votën edhe me indikacionet me përkrajen e Dragodanit edhe të faktorëve tjerë vendimarrës të aleatëve tanë. Pra, mirë po, unë mendoj se do të jetë kusht sine qua non, pra, që taksa të largohet me automatizëm në mënyrë që të filloj dialogut, në mënyrë që të vazhdohet drejt finalizimit të etapës përfundimtare të dialogut me Serbinë, të arrihet marrëveshja finale në mënyrë që të zhbllokohet i gjithë rajoni. Pra, ky do të jetë kusht i patjetër për secilin mandatar të qeverisë së re. Në qartë, zoti Gerxhaliu, përpos ministrit Shala i kemi parë edhe udhëhecit e dikastierëve tjera, të cilët vendime s'kanë marë, mirë po premtime po bëjnë për sot e kishim ministrin e financave dhe atë të shëndetësisë në QKUK, që premtuan që në 10 orë do të ketë rritje pagash. Rend parë duhet kuptohet që unë nuk e kam brengën, por atë që duke ndodhur, po janë duke u krijuar standarde, dhe me këto standarde ngulfate të ardhmëria, se gjithkusht do tentoj që ky është niveli dhe ky është do të pika me adopte Kosovës. E dyta, duhet kuptohet që në kabinetin aktual qeveritar, besoni keni 5-6 ministra që po të kushtetohen para 5 vjetë që do të punësonin qeveri, kishme qenë luksi më i madh, po se do të bëheni ministra, kishme qenë diçka që vetë kishin refuzu, po sot nga Vozici ki ministër, nga Kamerieri ki ministër, dhe çka pritet më tepër nga një nivel i tillë, themi intelektual. Dhe e treta, çka është më shqetësuese, është fakti që gjithmonë kemi pas kampanja zgjedhore. Është e vërtetë që në kampanja zgjedhore kemi premtime që janë gjithçka tjetër përveç premtime morale dhe reale. Po e hap një kampanjë të tillë zgjedhore, pa i hap zgjedhje, pa e ditë çka është duke ndodhur me aspektin e institucionit Kosovë, është diçka që ndodh vetëm në Kosovë. Ndërsa premtimet të tilla vërtet janë shqetësuese jo vetëm në aspektin se po ju shqen militant, po është denigruese për sektorin privat. Në qoftë se ju thoni që do të keni paga 1200 euro, në qoftë se punoni në administratë publike, punëtorët e Trepçës që do të nxjerrin vetëm ari, kishme qenë pamundur të përmbushet një kërkesë e tillë. Cila kompani private sot mund ta përmbush një premtim që mesatarja rrogës do të jetë 500 apo 600 euro? Do thotë buxheti krijohet nga qytetarët përmes sektorit privat, ndërsa qeveria e shfrytëzon luksin dhe komoditetin me usjell me atë buxhet kinse është i tyre vetanak. Unë sot i lexova disa komente dhe vërtet kur e sheh këtë arrogancë të njerëzve rreth pushtetit dhe qeverisë, në veçanti në këtë qeveri, është diçka që neverit, është diçka e papar të mushët mendin se ata janë ata që e kanë ba Kosovën, ata që kanë shpëtu Kosovën dhe ata që do ta kenë Kosovën të ardhmen. Një despotizëm i papar deri më tani. Dhe në këtë drejtim besoj që nuk është duke ju bë nder Kosovës, por brenga më e madhe është që sot në Kosovë ka intelektual të vërtet. Sot ka njerëz që e kuptojnë realitetin dhe mos mendojnë që me këtë populizëm do ta fitojnë votën aty që kanë vedi të lartë. Dhe në këtë drejtim dua të besoj që është koha kur duhet pasiva, do të thotë shumica pasive të ngritet përballë partisës aktive. Faleminderit shumë zoti Gerxhaliu që ishit pjesë e Infomagazinës. Kënaqësi. Faleminderit dhe ju zoti Muhaxhiri për kontributin e juaj në Infomagazin. Faleminderit. Faleminderit dhe juve shikues të nderuar, ndërkohë tani lajmëroj marketingun, ndërkohë kthehemi pas pak me lajmet të tjera të ditës.
Vazhdojmë tani me lajme të tjera dhe flasim për qytetin e Rahovecit, i cili ka bërë bashk krerët shtetror. Muhaxhiri, Smajl Latifi, bashkë me presidentin e vendit Hashim Thaçi dhe kryeministrin e largim Ramush Haradinajn, bën hapjen zyrtare të festës së Rushit në këtë qytet që këtë vit po mbahet me moton një gotë për mat. Për të parë nga afër punën në vreshtat e këtushme erdhi edhe presidenti i Shqipërisë, Ilir Meta. Tani ndjekim deklaratat e dhëna gjatë këtij manifestimi. Këshillin organizues aktual të Hartfestit 2019 për punë dhe angazhim të jashtëzakonshëm në mënyrë që ky organizim të arrijë nivelin e organizimeve më të rëndësishme në Republikën e Kosovës dhe që Rahovecin ta vendosin në hartën e destinacioneve më të rëndësishme turistike. Sot është një ditë e veçantë, jo vetëm për Rahovecin, është një ditë e veçantë për Kosovën, edhe më gjerë për rajonin, sepse vera e Rahovecit sot gjendet kudo, në botë, Kosovë, në rajon, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e më gjerë. Prandaj sot jemi gjithashtu së bashku për t'ju uruar e përgëzuar në këtë fest, ardhi fest, një fest kjo e rëndësishme për të uruar gjithë mirat juve, për punën tuaj, që nuk kurseni asgjë, me djersën tuaj ta zhvilloni vendin, ta rindërtoni edhe të keni sukses. Kjo fest nuk është vetëm gëzim, por me gjitha është mirëqenie, është begati për gjithë komunitet këtu, pasi vreshtaria është një nga burimet kryesore të jetesës, të punës dhe të begatisë për gjithë komunitetin tuaj. Është me rëndësi të mbesemi, mbetën të fokusuar të politikat fiskale, lirimet tatimore, të përkrahja e fermerëve, e vreshtarëve, e pemtarëve, për shkak se nëse mbesim në këtë fokusim, atëherë vetvetiw do të kemi më shumë rezultate. E vërtetë është se deri tani ka rezultate, edhe ja këtu jemi pranë rezultateve që i shohim në Rahovec. Edhe këto na inkurajojnë që të vazhdojmë me këto politika fiskale, me lehtësimet tatimore, me përkrahjet prodhuese, po edhe të prodhimit vendor, është tepër më rëndësi. Këtë edicion të infomagazinës e mbyllim me paknacit të cilat i kanë shprehur familjarët e personave të pagjetur, e të cilët po kundërshtojnë varrosjen e mbetjeve mortore pa u identifikuar në tërësi. Janë rreth 300 mbetje mortore që po mbahen të pa identifikuara në mjekësinë ligjore. E për shumë prej tyre u caktua një lokacion varrimi në lagjen Arbëria. Por Nysrete Kumnova nga organizata Thirrje të Nënave po kërkon nga Komisioni Qeveritar për persona të zhdukur që të mos bëhet kjo pa u identifikuar në tërësi këto eshtra. Ato s'kishim leju si familjar, s'kishim leju se ato mbetje mortore janë të dikujt. Kumnova zhgënjimin e saj e shprehu dhe ndaj atyre që ja premtuan kthimin e eshtrave të djalit të saj, derisa nga këshilltari i kryeministrit në largim Jaja Luka kërkoi që për këtë ta kushtozoi Serbinë. Vetëm Albioni nuk ma kthej. Albioni dihet ku është, por presioni po mungon. Kështu unë ju vlerësoj punën e juaj. E di që punoni, por nuk e keni fuqinë e zgjidhjes së gjithë problemeve, se edhe 1600 mungojnë. Këshilltari i kryeministrit të dorëhequr Jaja Luka tha se në mesin e 300 mbetjeve mortore gjenden edhe persona që nuk janë pjesë e luftës. Ai siguroi se të gjithë do të varrosen me dinjitet. Përveç këtyre çështjeve, Nysrete Kumnova deshi të dinë se qeveria e cila është në largim do të miratoj ligjin për personat e zhdukur, ku parashihet të rriten edhe pensionet për familjarët. Përgjigje për këtë pikë pati Luka. Po e presim vendimin e gjykatës kushtetuese, edhe nuk e besoj që Parlamenti i Kosovës pa marrë parasysh çfarë përbërje do të jetë, edhe kush do ta udhëheqë këtë qeverinë e ardhshme, që nuk do të aprovon këtë ligj. Luka këtu foli edhe për lirimin parakohe të kriminalit serb Miodrag Sholaja, i cili ishte dënuar për vrasjen e 14 shqiptarëve në Podujev. Ai tha se nuk do të ketë pajtim me Serbinë nëse përsëritet kjo praktikë.
Në mbledhjen që u mbajt për organizimin e shënimit të 30 gushtit, ditës ndërkombëtare të personave të zhdukur, u propozua të zhvillohen aktivitete edhe në për komuna të tjera. Ndërkaq për këtë ditë, Prenge Gjekaj, kryetari i komisionit, tha se do të përsëritën kërkesat e njëjta që Serbia t'i kthejë shqiptarët që i rrëmbyen të gjallë e të vdekur. Pam edhe kronikën e fundit të këtij edicioni, ndërkohë ju ftoj të qëndroni me programet e Klan Kosovës edhe në vazhdim.